vërteta nga protesta e studentëve të Tiranës. Sigurisht që do ta kemi në vëmendje, ndërkohë me mua në studio është bashkuar Bora Mema, është studente e Universitetit të Tiranës, gjithashtu edhe pjesëmarrëse në lëvizjen e Universitetit, pjesë e saj. Bora, përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje. Është hera e dytë që jemi bashkë në këtë intervistë. Sigurisht ke gjatë gjithë kësaj periudhe ke qenë gjatë këtyre 7 ditëve ke qenë në protestë. Megjithatë, nga hera e fundit deri sot që jemi në këtë intervistë duket se nuk ka ndryshuar shumë gjëra. Të paktën qoftë në qëndrimin tuaj, qoftë edhe në qëndrimin e Kryeministrit. Ajo çfarë mund të themi është e re ka qenë fjalimi i djeshëm i Kryeministrit Rama ku fton për një dialog, por ju vazhdoni të jeni të palëkundur në qëndrimin tuaj. Si do të vijojë kjo protestë? Fakt që nga hera e fundit që unë kam qenë këtë studio deri më sot kanë ndryshuar mjaft gjëra. Çfarë për shembull, se ne na duket sikur nuk ndryshon nga që të paktën nga qëndrimet ose nga kërkesat tuaja, janë të njëjtat. Nuk ndryshoni qëndrim në këtë të paktën, në këtë pjesë. Ka ndryshuar mjaft gjëra për sa i përket masivitetit protestës. Protesta ditën e sotme, ju kërkoj ndjesë për zërin, po për shkak të rritjeve në proteste, kam humbur pak. Protesta është masivizuar gjatë ditën e sotme, duke qenë se ka rifilluar sërish mësimi, protestës janë bashkuar jo vetëm studentë, por janë bashkuar dhe shumë qytetarë tjerë, përfshirë dhe nxënësit e gjimnazëve, pavarësisht presionit që i pjesë e tyre kanë pasur nga drejtoritë e shkollave për të mos u bërë pjesë e kësaj proteste. Përsa i përket fjalimit Kryeministrit, mund të themi që nuk ka asnjë gjë të re dhe asgjë të paparashikuar. Jemi mësuar me pallavrat e tij prej kush e di se sa vitesh, nuk është që ka ndonjë risi në ato çfarë thotë. Megjithatë, Kryeministri thotë që duhet ngritur ura e komunikimit, meqense ju prisni nga qeveria plotësimin e këtyre kërkesave, atëherë le ti diskutojmë ato së bashku. Nuk është një mënyrë diskutimi për të zgjidhur problematika? Kryeministri është shumë vonë për të folur për ura komunikimi, i ka minuar ato gati 5 vjet më parë, 4 vjet e gjysmë më parë, kur po projektonte ligjin për arsimin e lartë. Është ligji i arsimit lartë, i cili ka sjellë gjithë të pasoja shkatruese për universitetin. Mos harrojmë, universiteti kishte nisur degradimin e tij edhe më parë, por përgjegjësi kryesor për këtë është qeveria e cila drejtohet prej zotit Rama. Prej 4-5 vitesh, Kryeministrit janë bërë peticione, janë bërë kërkesa, janë bërë marshime, janë bërë protestat ndryshme dhe Kryeministri ka vendosur bëri veshin shurë, duke ironizuar, duke vendosur epitete, këtë gjë bëri edhe para një jave, duke etiketuar studentët si ngelsa, ndaj është ai që është personi i fundit që mund të flasë për ngritur ura komunikimit. Ajo çfarë i po tenton të bëjë është fitojë kohë, duke shpresuar se me kohën studentët do të lodhen ose do të tërhiqen. Duke shpresuar që me fjalimin e tij patetik, studentët do fillojnë të bëjnë gjuhë gjishtrigesh mes dekanëve dhe rektorëve. Në fakt, dekanët dhe rektorët janë po ashtu përgjegjës për situatën në universitet, po ama është Kryeministri personi i parë që ka përgjegjësi madhore. Meqense përmende këtë sepse e kisha si pyetje, por është ata për më vonë, megjithatë me që e përmende pikërisht për një prej kërkesave për neni 4, pra për shfuqizimin e saj lidhur me taksën për provimet e prapambetura, Kryeministri pikërisht ka fajsuar pedagogët. Si qëndron e vërteta e kësaj? Atëherë, Kryeministri mund të japi përgjigje kësaj pyetje. Cili ka qenë vendimi që prej 2014 deri më sot i gjobit studentët e masterit për të paguar jo vetëm kreditet e provimeve të mbartura, po dyfishjen e krediteve të mbartura. Ka qenë një vendim i Këshillit Ministrave. Kryeministri mos bëhet pafajshëm, pasi ka qenë qeveria e tij, Këshilli i Ministrave, të cilin ai drejton, që ka kaluar këtë gjë, dhe të njëjtën gjë të duan ta bëjnë me studentët e ciklit të parë të bachelorit. Arsyeja pse dekanët dhe rektorët detyrohen ta pranojnë këtë gjë nuk është për shkak të vullnetit të tyre. Sigurisht që ata mund të jenë langarazh për faktin që nuk i kundërvijnë Kryeministrit dhe që nuk bëhen zë i studentëve dhe i gjithë universitarëve, le të themi, po pranojnë kokë ulur, kush e di se për çfarë arsye ti langarazhos Kryeministri qoftë edhe në takime publike. Ama arsyeja pse detyrohen një pjesë, detyrohet universiteti, le të themi, strukturat burokratike të pranojnë, është për shkak të vrimave që universiteti ka. Duke qenë se shteti e ka ulur financimin për universitetin, për marrëse Universitetit Tiranës që përfinancohet vetëm 35% nga
nga buxheti i shtetit për arsimin e lartë, do detyrohen të gjejnë para në forma nga më ndryshme. Njëra ndërtosh dhe të organizohen në festa me pije energjetike në oborret e fakultetit ose reklama, vetëm për të mbushur sadopak arkët fakulteteve e cila nuk është ende e plot qoftë edhe vetëm për pagat e pedagogëve. Sot, sa flasim, qeveria financon vetëm 9 muaj paga pedagogësh. 3 muajt e tjerë dhe çfarëdo lloj kostoje tjetër që ka universitet, qoftë për stafin, qoftë për mirëmbajtjen, edhe për çfarëdo lloj kostoje tjetër, del nga xhepat e studentëve dhe familjeve të tyre. Në rregull, ndërkohë që një tjetër pikë të paktën nga sa unë kam lexuar gjatë gjithë këtyre ditëve është se flitet pra edhe për vetting mes në radhët e pedagogëve. Kanë qenë madje në mos gaboj, nuk e di sa informacion ke, studentët e fakultetit politeknik që kanë përpiluar madje një listë të pedagogëve sipas tyre, më le të themi, të korruptuar. Ç'mund të themi? A duhet të ekzistojë vettingu edhe në radhët e pedagogëve, Bora? Nuk ka arsye pse mos ketë një, ndoshta vetting vjen nga prej reformës drejtësi, por mund të ketë një proces ngjashëm për të parë pasi ka edhe ne shpesh kemi denoncuar raste të shumta pedagogësh cilët shesin libra me listë, janë korruptuar, janë me doktoraturat plagjatur si rasti i antarëve të qeverisë Rama, qoftë zëvendës ministri i arsimit, që ka qenë një ndër personat që ka hartuar këtë reformë. Ka qenë pjesë e komisionit hartimit të reformës, sa arsimin e lartë, po ashtu dhe plagjatura për ministrin e shëndetësisë, kush e di e sa të tjerë, domethënë ka në radhët e universiteteve. Por ajo, kjo është një kërkesë shumë e drejtë, po duhet kemi shumë të qartë që pa u kthyer mbrapsht ligji për arsimin e lartë, gjitha këto kërkesa do të ngelen, le të themi, të çala, ose nuk do arrin të plotësohen. Ashtu si jeni mjaft të qartë për kërkesat tuaja, mund të jeni kaq të hapur edhe për të denoncuar pedagogët? Ka pasur rast denoncimi dhe më parë, është pak e vështirë që megjithëse ka pasur raste filmimesh, kur ka pasur lista me emra, kur ka pasur raste për shitjen e librave ose të provimeve, por ne mund bëjmë denoncimin. Duhet të jenë strukturat përkatëse që të marrin masa për të ndjekur këto si çështje. Ne nuk mund të jemi dhe denoncuesit dhe gjyqtarët e tyre, ne mund t'i denoncojmë, ama është përgjegjësia po ashtu e shtetit që këta persona nuk mbajnë përgjegjësi për kërkosh rishvet është vepër penale, kështu që këta njerëz jo thjesht do të humbasin vendin e punës, por do duhet ndiqen nga ligji. Po. Ndërkohë, Bora, fillimisht, sepse sikurse the është masivizuar protesta, ka ndryshuar, më them aty. Si ka ndryshuar? Ditë pas dite, çfarë ndryshimi ka psuar mes ti së bashku me gjithë studentët e tjerë? Si është fryma mes jush? Është bërë më kompakte, a ka tentativa për tërheqje, ka prej tyre që mund të thonë që le ta pranojmë kryeministrin, le të dialogojmë me të. A ka tentativa nga strukturat partijake për përçarje flitë është folur vazhdimisht të gjatë? Madje vetë ju i keni pranuar, qoftë në këto studio studentët tjera, apo dhe nga intervistat që kemi patur në terren? Ka pasur tentativa, sidomos gjatë fundjavës, kur numri studentëve ra për shkak se largohen në përrethe ose për shkak se nuk ka mësim dhe është më e vështirë të organizohen. Ka pasur përpjekje nga forumet e partive politike, qoftë të atyre që janë në qeveri, qoftë të atyre që janë në opozit, të parët për të përzënë banor të cilët do i bashkoheshin protestës, të dytët për të tentuar të çojnë protestën drejt Kryeministrisë ose për të bashkuar me partitë e opozitës. Dhe kanë qenë incidente deri në kërcënime, në dhunë, duke bërë presion studentëve që ta zhvendosin protestën, por ajo çfarë ngjelet konstante dhe sidomos pas kaq ditësh protest është vendosmëria për të mos hyrë në negociata. Kjo është e vetmja gjë e cila nuk ka ndryshuar, por sigurisht është shtuar shpresa, është shtuar solidariteti dhe vendosmëria. Sa më shumë ditë kalojnë, aq më shumë kuptojmë se sa të fortë të fuqishëm jemi për ta fituar atë për cilën kemi dalë. Deri tani ka qenë një protestë paqësore dhe kjo është për të vlerësuar. Megjithatë, a ka patur ose a ke dëgjuar student të cilët thonë të gjuaj me vezë apo me objekte të tjera drejt ministrisë? Në fakt, njërin e dëgjuam edhe vetëm rastisi në momentin që Agena ishte me mikrofon dhe është kjo një mënyrë pra për të bërë ministrin apo qeverin që të reagojnë.
Vetë nuk do ta konsideroja dundshme se njollosen muret e ministrisë. Fundi ato janë thjesht njolla e turpit që ai institucion mban për gjithë shkatrimin që ka bërë arsimit dhe jo vetëm arsimit universitar. Po kjo do ishte një çështje tjetër. Personalisht nuk e konsideroj dhun, është thjesht një formë proteste, është njollosje turpi që i bëhet. Vetë nuk kam qenë pjesëmarrëse në këto akte, por që mendoj që gjithë secili ka drejtën e tij të shprehet në forma ndryshme proteste, përsa kohë që nuk cënohet fizikisht asnjë person. Ndërkohë deri 16, ora 16 e ditës së sotme është afati, është lënë afat qeverisë, në të kundërt çfarë do të ndodhë? Më falni? Ora 16 është saktuar si afat qeverisë për plotësimin e këtyre kërkesave, në të kundërt çfarë do ndodhë pas orës 16, flitet për përshkallëzim protestash. Konkretisht çfarë? Këtë gjë do ta vendosim gjithë bashkarisht, njëra vetë sa jemi aty se çfarë do të bëjmë pas orës 16. Mund ta vendosin të gjithë bashkë, njëra vetë, si funksionon? Mblidheni grupe të caktuara? Një ndër të veçantat e kësaj proteste, siç e kam shprehur edhe më parë, është pikërisht kjo demokracia direkte. Jemi shumë dhe për të marrë një vendim, prandaj po pyes si funksionon me jush. Pikërisht se jemi shumë, është e pamundur që dikush ose disat dalin dhe të flasin në emër të tjerëve. Kjo është një ndër arsyet pse nuk ka për të pasur dhe nuk do ketë përfaqësi. Pavarësisht madje dhe lajmeve që po qarkullojnë që një pjesë e studentëve do pranojnë takohen me zotin Rama, nuk e di cilët janë këta të cilët do prezantohen si student përfaqësie, por askush nuk i ka zgjedhur që të përfaqësojë askënd. Përfaqësia e vetme ndodhet në shesh. Ky masivitet i madh dhe mungesa e organizimit, le të themi të mirëfill nga një grup organizator mund të ketë problematikat e veta në komunikim, ndoshta në artikulimin e kërkesave edhe më të qarta, duke qenë se ka pasur një konfuzion, ama ka veçantinë e vet dhe të mirën e vet për shkak demokracisë që ajo përcjell dhe që do duhet ishte shembull dhe pararoj për gjithë pjesën e shoqërisë. Greva e urisë është një opsion? Unë vetë nuk do e konsideroja grevën e urisë, personalisht e mendoj si akt dëshpërimi, por... Flasim për shkallëzim, për shembull çfarë? Ne jemi mjaftueshëm të fortë që mos i lutemi për mëshirë. Për shkallëzim do vazhdoni të qëndroni çdo ditë, do vazhdoni të bojkotoni mësimin. Po, çdo ditë derisa, domethënë, kjo gjë është e ndarë, domethënë kjo le të tentojnë më kot ta përçajnë ose të bëjnë thirrje për parlamentin e hapur, emisionet hapura, zyrat hapura. Kjo gjë është e vendosur. Parlament nuk është një vend për të diskutuar? Në parlament, e para punës e i parlament është me turp, sepse ka miratuar ligjin e arsimit të lartë. Kështu që nuk mundet që parlamenti do duhet ishte i hapur para se ta miraton të këtë ligj. Jo vetëm për këto 8 pika në parlament apo kudo qoftë, por qoftë edhe për ta ndryshuar komplet sistemin universitar në vend. Është i hapur për këtë. Mënyra se si mund të diskutohet dhe të fillojë reformimi i vërtet për sistemin universitar do duhet ishte kthimi mbrapsht i ligjit të arsimit të lartë. Ky është i vetmi kusht për të filluar reformimin e vërtet në universitete. Është shumë e thjeshtë, nuk ka asnjë gjë çfarë diskutohet pa u arritur, pa u plotësuar pikat të cilat ne i kemi ngritur që në ditën e parë të protestës. Do një, sepse i më shoj kësaj fakti me qenë se unë duhet bëj dhe pjesën e gazetares në kuptimin edhe të palës tjetër të Kryeministrit, i cili thotë që nuk bëhen brenda një dite, qoftë edhe përmirësimi i kushteve në konvikte. Nuk bëhen brenda një nate, kështu që çdo gjë nuk bëhet sa hape mbyll sytë. Nëse ai thotë që do të rregullojnë, nëse ai thotë që ka një projekt. Kjo është një tentativë për të bërë studentët të duken minimalisht naiv, cilët mendojnë që konviktet kanë për të rregulluar brenda natës, ose që mendojnë që sistemi arsimor do reformohet brenda natës. Ne sot nuk po luftojmë vetëm për veten tonë, po luftojmë edhe për brezat cilët do të vinë pas nesh si fillim. Ama mjafton që qeveria dali me një vendim të shkruar, ku thotë që do të ulen tarifat dhe të hapi rrugën, të shtroj rrugën drejt arsimit publik falja si një drejt kushtetuese. Ministri tha që mund të ketë dhe subvencionim gati 100% për nxënësit me nota 9 dhe 10 dhe për gjysmim të studentëve sipas kategorive të ndryshme. Këtë gjë ka 4 vjet që e thotë, që kur i kundërshtonim reformën e arsimit të lartë, që i thonim që studentë të cilët nuk kanë mundësi të përballojnë studimet, kanë për të qenë përjashtuar nga universiteti, dhe jo për shkak të meritës, por për shkak të pamundësisë ekonomike për ta përballuar atë.
Është shumë e thjeshtë, nëse zoti Rama mendon që duhet ketë taksim progresiv ose sipas kategorive ndryshme, mund t'i bjerë shkurt, ta bjerë arsimin faljas publik për gjithë dhe studentët cilët vinë nga familje me mirëqenie më të lartë, familjet e tyre do taksohen më shumë, është shumë e thjeshtë. Në rregull, mirë Bora, besoj se i ezauruam disa prej pikave kryesore të kësaj proteste. Unë bëj sërish të njëjtën urim që bëra derën e kaluar, që le të zgjidhen kërkesat tuaja dhe ju të riktheheni mësimeve. Faleminderit. Ishim me Bora Memën, studente e Universitetit të Tiranës, gjithashtu dhe përfaqësuese, antare, aktiviste më saktë e lëvizjes për universitetin. Faleminderit që ishim me ne.